Janë 1 milion dolar të vërtetuara jo nga ne, po nga Departamenti Amerikan i Drejtësisë, që Partia Demokratike ka paguar vetëm në vitin 2017. Kush i pagoi këto para? Nga erdhën këto para? Cili është burimi i tyre? Përse prokuroria nuk nis hetimet? Në Mosbasha ka bindjen se edhe Departamenti Amerikan i Drejtësisë është i kapur nga krimi. Ai duhet të dalë sot për para publikut dhe të japë përgjigje. Sot jemi në kushtet e rënda të shkeljes e ligjit nga ana e Partisë Demokratike. Në deklaratën e shpenzimeve të deposituar në KQZ nuk figurojnë fare të raportuara këto shpenzime. Asnjëra prej këtyre pagesave nuk rezulton e deklaruar në raportin financiar të dorëzuar nga Partia Demokratike në Komisionin Qendror të Zgjedhjeve për zgjedhjet e 25 qershorit, që ka ngrit dyshime serioze për origjinën e këtyre parave.